Hapet edhe një qendër e mbyllur tregtare në Shkup. Qytetarët ju kthehen zakoneve të vjetra, por me masa të reja. Hynë në dyqane me maska, ata që nuk kanë dorëza ju jepën, por nuk blejnë asgjë. Ankohen se nuk mund të paguajnë pa i provuar rrobat. Gjërat e vetme që provohen janë këpucët. Primërit rasë mund të Kamenica. Ja, për shembull, un jam nga Kamenica, 150 km larg nga këtu. Do të blej diçka, ta çoj në shtëpi për ta provuar dhe nesër më shkon e gjithë dita për ta kthyer. Po ky është kufizim për klientët. Në raste të tilla pengohet e drejta e konsumatorëve për zgjedhjet e lirë. Nga ana tjetër, tregtarët shprehin qetësimin se me këto masa restriktive do të ulët shitja. Veshjet e kthyera duhet i dezinfektojnë për 48 orë në magazin. Është vështirë të qellohet e numri i veshjeve, sidomos të pantallonave, ndërsa për bluzat është më lehtë, por ka një hapësirë prej 15 ditësh të kthehen në rrobat. Dyqanet u hapën mirë, por garderobat mbeten të mbyllura. Ndërkaq, edhe tregtarët ankohen për maskat dhe dorezat të cilat duhet t'i mbajnë gjatë gjithë orarit të punës. Nga drejtoria kësaj qendre tregtare thonë se përveç rekomandimeve të qeverisë janë marrë masa plotësuese. Kur flitet për sistemin e kondicionereve dhe ventilimin, i kemi vendosur të gjitha filtrat e ri të modelit antibakterial. Gjithashtu i kemi pastruar të gjitha kanalet e sistemit të ventilimit, ngrohjes, ftohjes. Numri i klientëve do të jeti kufizuar brenda dyqaneve, ashtu si edhe orari i punës nga ora 10 deri në ora 18 dhe të djelave që nuk punohet.